Pavarësisht se presidenti Ilir Meta anulloi datën e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit, shumica sot pasdite në kuvend ka miratuar rezolutën që detyron institucionet që të mos e zbatojnë dhe vijon e vendosur fushatën e saj elektorale. Kryeministri Edi Rama pasditën e sotme ishte në Porrënia Zelibrash për prezantimin e kandidatëve për kryetar bashkie. Nga Porrënjasi, Rama i kërkoi Ilir Metës që të lexonte rezolutën e miratuar dhe të reflektonte duke kërkuar ndjesë. Po vini me Taulandin edhe më tha Taulandi që presidenti kishte nxjerrë ca ekspert që pas këshin thënë që ai po shikon mundësinë e një date tjetër dhe deri kur ai të vendosë datën tjetër, kryetarët e bashkive do rrinë nëpër zyra. Një tjetër pjell e një imagjinate të dalë nga kontrolli për të çuar vijën e konfliktit mba tanë 30 qershorit, sepse 30 qershorit është vullosur përfundimisht dhe nuk e ndalon dot. As Iliri, as Saliu dhe artisti me fallxhorën Jojo. Dua t'i them Ilirit që ta lexoj me qetësi dhe me thellësi rezolutën e miratuar sot me 100 vota. Të reflektoj dhe të mos e trash më tutje zullumin. Por ashtu siç kishte paralajmëruar, opozita në Librash ka tentuar që t'i bllokojë rrugën duke detyruar kryeministin dhe eskortën e tij që për arsye sigurie të devojë rrugën në sheshin ku do zhvillohej mitingu. Gjatë fjalës së tij, Rama, duke ndalur tek incidenti, u shpreh se pengimi i fushatës zgjedhore përbën vepër penale që dënohet nga 1 deri në 5 vite burg. Me ata 100 miran që kishin zon rrugën atje, që gjuanin me gur, e gjuanin me kapsolla. Me ata do bëhet 97-a. Me ata 100 fatkeq që të drejtuar nga politikanë totalisht çorra, që i shërbejnë vetëm 4 njerëzve. Sali Berishës, Ilir Metës, Lulzim Bashës, Monika Kryemadhit, sot kanë shkelur një nga nenet e kodit penal për zgjedhje duke penguar forcërisht fushatën e një subjekti zgjedhor. Dhe kodi thot, kush pengon fushatën e një subjekti zgjedhor, dënohet nga 1 deri në 5 vjet. Në mitingu për fushatën e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit të Partisë Socialiste, në Librasht ishte një mik special për socialistët, presidenti i PSE-s, Sergej Stanishev. A i tha se zgjedhjet duhet të zhvillojnë në 30 qershor dhe shtoi se nëse partia demokratike mendon se ka idet dhe njerëzit e dur të futet në zgjedhje dhe të fitoj pasi ky është rregulli i demokracisë.